Në këtë moment, situata e zjarrit është nën kontroll. Zjarri po shkon drejt izolimit, është pjesa që ne të gjithë jemi këtu përball, po e ndjekim, ndërsa pjesa tjetër, pjesa lindore ka përfunduar më shpejt. Këtu po vazhdojmë me vatrën e fundit të zjarrit, e cila është në një banesë. Zjarri ka marrë për masa të shpejta, ka qenë diku, sipas informacioneve që ne kemi, ka qenë diku në katin e dytë të këtij objekti dhe është përhapur me shpejtësi deri në taracën e objektit. Që në momentet e para, ashtu si që gjithmonë bën shërbimi zjarfikës, ne jemi interesuar për qytetarë të ndodhur në banesë dhe fillimisht kemi bërë evakuimin e qytetarëve. Nga kontrollet që ne kemi bërë bashkë dhe me policinë e shtetit, cilët ka qenë prezent bashkë me ne që në momentet e para, nuk na rezultojnë që të kemi qytetarë të dëmtuar në banesa. Ndërsa zjarri ka bërë dëm shumë madh, ju shikoni dëmi është goxha i madh, por që po shkon drejt izolimit. Për të gjitha këto që ju pyesni, se ne po flasim dhe mund t'ua themi të gjitha se dihet sepse çfarë kërkojmë. Kërkohet shkaku i zjarrit, por në këtë moment nuk mund të flasim për shkak zjarri, gjithashtu edhe nuk mund të flasim për rezultate përfundimtare, sepse janë ekspertët e policisë, janë ekspertët e shërbimit zjarfikës, jo vetëm ekspertët, po këtu shikoni edhe prefektin e Qarkut, drejtorin e policisë Qarkut, do jemi të gjithë këtu deri, jo vetëm deri në përfundimin e situatës zjarrit, po edhe deri në përcaktimin e shkaqeve të këtij zjarri me këto përmasa të tilla dhe deri sa të sigurohemi që nuk kemi humbje të jetës së qytetarëve. Pra do jemi të gjithë këtu për të siguruar që të mos kemi humbje të jetës së qytetarëve dhe që zjarri të mos marrë përmasa. Katë banimi, zjarri ka qenë i shtrirë në pjesën e jashtme të objektit. Dyert janë të blinduara, për momentin nuk i verifikojmë dot. Është policia e shtetit bashkë me zjarfikësit në objekt. Nuk mund të flasim, por të dëmtuara banesa janë vetëm banesa të cilat janë hapur, dritare të cilat janë hapur. Për momentin ne dallojmë dy hyrje të dëmtuara nga zjarri. Pjesa tjetër ngjelet për të verifikuar. Pra është dëmtuar fasada e objektit. Urdhë. Si ishte ajo që vështirë ndërhyrja dhe neutralizimi i plakëve? Zakonisht zjarret në pallate në qytetin e Tiranës ndodhin në një banesë dhe pothuajse në 0.5% të rasteve zjarri ka kaluar nga një banesë në një banesë tjetër. Pra ky është një rast i veçantë, është një rast i rrallë për qytetin e Tiranës që zjarri merr përmasa të tilla në pjesën e fasadës. Kjo e ka bërë edhe të vështirë ndryrjen e shërbimit zjarfikës dhe ka bërë që këtu të mblidhen të gjithë punonjësit e shërbimit zjarfikës Tiranës, të bashkisë Vor, të bashkisë Kamës dhe është dashur një kohë gjatë për të eliminuar vatrën e zjarrit dhe për të vënë zjarrin nën kontroll. Pra ju thonë që fasada e jashtme ka favorizuar prapën e zjarrit? Po, fasada ka prapur vatrën e zjarrit, fasada objektit. Drejtor, ka sistem të mbrojtjes nga zjarri pallati, keni konstatuar? Për të gjitha këto do verifikohen në momentin që ne përfundojmë dhe do përsëritohemi bashkë dhe do të flasim për të gjitha çfarë ka në objekt. Ka zjarfikës të lënduar? Vetëm pak të dëmtuar nga ana e frymarrjes, të cilët i kemi shoqëruar, këtu janë edhe ekipet e emergjencave civile, janë ekipet e emergjencave vullnetare, kanë dhënë ndihmën e parë dhe nuk kemi zjarfikës të dëmtuar për momentin. Nuk rrezikojnë jetën. Urdhë? Mund të themi që situata është në kontroll? Situata e zjarrit është në kontroll. Është në kontroll dhe edhe pak kohë dhe përfundojmë dhe do vazhdojmë ato që ne thamë edhe më lart. Zoti Gozha, një saktësim të fundit, ju thatë ka rënë në katin e dytë sepse me njoftimin paraprak të policisë aty që ishte kati i fundit. Tani, unë kam pamje të situatës së zjarrit në fillimet e ti ka qenë në katin e dytë objektit, gjithashtu edhe ka qenë në pjesën e fasadës, në pjesën e taracës. Kjo ngjelet për tu parë, ka ikë zjarri nga kati i dytë në fasadë ose ka ndodhe kundërta.